Mira njerëzo mblodhen sot në Prishtinë për të shënuar përurimin e katedrales me emrin e humanistes e njohur shqiptare Nën Tereza. Mesha sot me solemne shënoi njëkohësisht edhe 13 vjetorin e vdekjes së Nën Terezes. Gur themeli katedrales u hodh në gusht të vitit 2005 nga presidenti I atëhershëm I vendit Ibrahim Rugova, ndërsa përurimi sotëm nuk shënon edhe përfundimin e punimeve për cilat duhen edhe 2 vjet të tjera. Përurimi sotëm është pjesë e veprimtarive që po mbahen në vend në 100 vjetorin e lindjes së Nën Terezes. Kosova ndërka që ka shpallur këtë vit të saj. Arqipeshkopi Tivarit Zevgashi, dërguar I Papa Benediktit të 16, u dhoi që sot ceremoninë duke vlerësuar lart jetën dhe veprën e Nën Terezes. Kryetari I Bashkisë Islame të Kosovës, Miftiu Naim Tërnava, duke përshëndetur ngritjen e katedrales me emrin e Nën Terezes, u bëri thirrje udhëzve politik të vendit që të punojnë për të siguruar hapësirë veprimi për të gjitha komunitetet fetare në funksion të ruajtjes së të lëndës fetare që ai e cilësoi si një nga vlerat më të mëdha të shqiptarëve. Kosova e vogël nga piramida katrore së përfaqja e saj, mund që botës të mos I ofrojë shumë zhvillim teknologjik ekonomik. Mirë po Kosova ka një pasar të përdëshmuar që nuk e ka bota mbarë dhe mund të mësojnë edhe shtetet e mbaja prej neve ka ajo është begatia me madhe kompeton toleranca në tërfetare në mesin tonë. Kryetari I Parlamentit të Kosovës, Jakub Krasniqi, që tha se figura e Nën Terezes, emri I cilës është përjetësuar dhe në katedralin e përuruar sot, ishte shembulli veçant me përmasa botërore. Kjo katedrale që shëndon në në shkotë në zemër të përqitetit të Kosovës, në Prishtinë, është simboli fesë katolike, është simboli pashtetesis, I humanizmi dhe në tolerancës fetare, që e karakterizat kompleton gjitha lindje e ti. Anjez Gonxhe Bojagjiu, që u bë më pastaj në gjithë botën e njohur si Nën Tereza, u lind në Shkup me 26 gusht të vitit 1910 në një familje me priardhje nga Prizreni. Me 1979 ajo mori çmimin Nobel për paqe. Nën Tereza vdiq me 5 shtator 1997 në Kalkutë të Indis. Në vitin 2003, I ndjeri Papa John Paul I dytë shpalljet të lume, një hap drejt shëntërimit të saj. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.